Gjatë vizitës që zhvilloi në Durrës, kryeministri Edi Rama ka inspektuar punimet në dy kantiere ndërtimi. Fillimisht ai u ndal në shkollën nënvjeçare Republike në im Babameto. Kryeministri Edi Rama ka qenë i shoqëruar nga ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj dhe kryetaria e bashkisë Durrës në detyrë Mirjana Sako. Shkolla nënvjeçare Republike në im Babameto, sipas kreut të qeverisë, por i lind më e madhe, më e bukur dhe plot urisi për nxënësit dhe trupën pedagogjike, fal projektit mbreslënës të arkitektit të famshëm italian Mario Cucinella. Këtë nëntor, kjo shkollë do të jetë gati për të pritur 1600 nxënës. Kemi punuar me një ritëm marramendës, u shpreh kryeministri Rama. Kishim gjën gjithë që kurse në procedurat dhe me ritmin tonë, ne jemi tani duke shkuar dhe të përfundimit, procedurat janë në se janë procedurat tjera dhe me ritmin e bashkinë Europian, apo ma jemi në vigjilje të fillimit të punës. Pra, faktikisht, ne jemi dhe themi 6 muaj për para. 6 muaj për para, që do thotë që kemi punuar me një ritëm marramëndës edhe të bëjmë maksimumin e mundshëm, pavarësisht se ne kuptojmë edhe njerëzit që çdo ditë ju duket një vit për shkak se duam të kthehen në shtëpi. Dalesa tjetër e kreut të qeverisë ka qenë kantieri ndërtimit i shkollës nëndjetare Hasan Koçi, e cila do të ketë 4500 metër katror ndërtim, me 18 klasa, 8 laborator, ambjente të gjelbëruara dhe terrene sportive, sipas kushteve dhe standardeve më të mira, projektuar për të shërbyer edhe si qendër komunitare, ashtu si 32 shkollat që do të rilindin në qytetin e Durrësit. 143 shkolla të reja me standarde europiane, të gjitha gati brenda vitit 2021 në vend të godinave të sojsojshme të goditura nga fatkeqësia e fund vitit 2019, janë një përgjigje kuptimplot në emër të Shqipërisë që duam, shkruan kryeministri i vendit në rrjetin social Facebook.